Mira desh, mirë dita gjithve. Sot jam këtu në Drenov të Korçës, në institucionin e ekzekutimit të vendimeve penale, të një rëndësie të veçantë, sepse këtu kemi paraburgim, burg të sigurisë zakonshme dhe burg të sigurisë lartë. Ministria e Drejtësisë në bashkëpunim me Drejtorinë e Përgjithshme të Burgjeve si institucion varësie i joni, kemi filluar një studim mbi një master plan lidhur me gjendjen e sigurisë të institucioneve të vuajtjes dënimit në Shqipëri, dhe në këtë kuadër është dhe vizita ime sot në Drenov të Korçës. Dua t'i shoh vet institucionet, dua të njihem nga afër me kushtet e këtyre strukturave fizike që ne kemi në administrim, por dua të njihem edhe me kushtet e punës së stafeve të burgjeve. Sepse është një formë komunikimi të drejtë për drejtë me njerëzit që punojnë në këto institucione dhe është mënyra më e mirë që ne si politikë borës të marim shqetësimet nga poshtë për t'i kthyer në vendimarje lartë. Natyrisht edhe vendimarjet e fundit që ka marrë si ministër i drejtësisë në drejtim të heqjes së masave kufizuese apo në drejtim të përmirësimit të kushteve të punës për punonjësit e policisë burgjeve dhe staveve të burgjeve është edhe rezultati i këtij komunikimi të drejtë për drejtë që kam patur. Zoti ministër, a mendoni tare duhet të japin masa dhe dënime alternativ? Është një nga prioritetet e punës time si ministër i drejtësisë dhe jam në bashkëpunim dhe komunikim të vazhdueshëm me Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe me Këshillin e Lartë Prokurorisë, sepse tashmë ju e dini që gjyqësori dhe prokuroria kanë qeveritë e tyre. Ministria e Drejtësisë thjesht bën politikat e menaxhimit të drejtësisë, që ne të kemi një qasje të re drejt drejtësisë alternative. Janë masa që i ka kodi penal, i parashikon edhe kodi procedurës penale dhe ne do të duhet që për një kategori veprash penale t'i qasemi drejtësisë alternative. Ne kemi sot shërbimin e provës, ku aktualisht trajtojmë rreth 9500 persona në konflikt me ligjin, të cilët drejtësia ka dhënë që ti nështrojnë shërbimit provës. Dhe mund të hecim këtë drejtim. Zoti Ministër, prej kohë është pikëqyrja elektronike ka ndaluar, atë do të rikthehet? Sigurisht që jemi në punë sipër dhe shumë shpet pikëqyrja elektronike do të rikthehet, sepse është një masë që e parashikon në ligji dhe do duhet të ta vëmë në funksionim, pa diskutim që shumë shpet do të jetë funksionale. Edhe një pyetje tjetër, a keni programe punësimit për të burgosurit, qoftë ato të sigurisë së ulët? Po, ne kemi lançuar në dy institucione derim tani punësimin e të dënuarve në burgje. Si vjet do të kemi 800 të dënuarit e parë që do t'i nështrohen punësimit, 400 do t'jenë në administratën dhe në administratën e institucioneve, ndërsa 400 të tjerët do t'jenë të punësuar në bashkëpunim me sektorin privat. Me sektorin privat kemi lançuar bashkëpunimin e parë në burgun e Reçit në Malësi të Madhe, dhe shumë shpejt do shtrihemi në të gjitha institucionet. Ambicia jonë është që në vitin 2023 numri i të dënuarve që do t'i nështrojnë skemës punësimi do t'jetë 2000. Zoti Ministër, zgjyshimi i artave gjyqësore, heqja e 10 gjykatave të shkallës së parë nga rrethet dhe 5 apele që mblidhen në Tiranë tashmë ka një kososhtesë mbi qytetarët dhe kanë pasur edhe ankesa nga natyra. E para nuk ka një vendim akoma, sepse harta e re e gjyqësore ka qenë në fazën e konsultimit publik. Faza e parë e konsultimit publik ka përfunduar. Tashmë jemi në bashkëpunim me Këshillin e Lartë Gjyqësor, por dhe me partnerët që kanë dhënë ekspertizë në përgatitjen e hartës gjyqësore për të parë se sa mund të reflektohen sugjerimet e bëra gjatë këtyre fazave të konsultimit publik. Dhe shumë shpejt do të kemi një dakordsi lidhur me hartën gjyqësore, e cila do të bëhet publike dhe do t'i nështrohet një faze të dytë të konsultimit publik, le të themi me Ministrinë e Financave, sepse do të kostohet harta e re gjyqësore, me Prokurinë e Përgjithshme dhe Këshillin e Lartë Prokurorisë. Zoti Ministër, do të ketë një vendim grupi parlamentar i Partisë Socialiste në lidhje me deputetin Rakiti pas vendimit departamentit amerikan të shtetit për kampanjën e tij për shpallimin e natës? Në fakt është një ditë e bukur sot në Korç, edhe nuk mendoj se është gjetja e duhur që të japë përgjigje për zhurmën e politikës të Tiranës sot në Korçë. Shumë faleminderit, edhe ishte kënaqësi që isha sot në Korçë. Faleminderit.